mbaron të opozitë shtetit para. Prit një sekond se do dëgjoni një kosë. E mbaron kujtim gjuzin. Se këtë desha të... Ore, na... Desha të kanë koalicion, mos e përmë. Desha të një dhe... Ore, kanë koalicion, po le... Ore, ti më letë që punë kanë me të tamo. Desha të një dhe... Ta kanë dhe Rudinë dhe Morizin... Po që ake, janë bërë seriozën. Janë bërë seriozën. Po pra, dhe i vetë mjeri... Po le, tani mos me emi me që a thotë Sali Berisha, buri dhe... Sali Berisha, sot të fundos, nesër, thotë kjo është gazet... Bushati gazetari më i mirë, Dritani gazetari më i mirë, të nesër men... Prandaj nuk po merem fare me Sali Berishën, që unë nuk e marrë... Po këta nuk janë rangu i kujtim gjuzit. Do s'do t'i tash, i parës ishe do t'i t'i tavës. Seriosisht, sa ty, mua Juri Kim më tha, kërpëratat, tha, dhe kujtim gjuzi, janë opozita atlantiste e vërtet e Shqipëris. Gajas eshin Mileti. Tani, ju doni që kjo, që qesh një Shqipëri e tërë me një ambazadore, kjo të përparoj në karjerë, nuk e kuptojnë ata sa që bëni, nuk e kuptojnë ata atë sondajin e departamentit shtetit që iku pikjat pëlqimi për Shëban, këta Neuronews i kanë zjerë.